Po, për shëndetje, mirë mëgjes. Asa pami e bukur, ëh, na theu bukur bisedën, kjo pami që po shohim drejt për drejti nga Saranda Angela. Të përshëndesim, ne po flisim në fakt me zotin Besnik në lidhje me situatën në për cilën ka kaluar shumë nga qytetet kryesore turistike të vendit ton, edhe Saranda duke u përfshirë në të. Sikur se zoti Besnik po na tregonte, një pjesë e madhe e shqiptarëve të Kosovës janë spostuar drejt jugut, konkretisht edhe drejt Sarandës për pushimet e tyre. Saranda është e mbushur këtë vit me pushues nga Kosova si asnjëherë më parë. Në fakt, pandemia e ka goditur Sarandën si rallë herë. Këtë vit kemi një mungesë jashtëzakonshme të turistëve të huaj, të cilët e shqetësuar të kishim këtu që nga prilli, atëherë kur vijnë kroqerat e para deri në fund të nëntorit. Diçka e tillë nuk ka ndodhur këtë vit. Turizmi është orientuar kryesisht nga tregu shqiptar dhe ata të cilët e kanë mbajtur turizmin, i cili këtë vit ka filluar në muajin korrik, mesin e muajit korrik, deri në fund të gushtit është mbajtur totalisht nga pushuesit kosovar. Ka pasur një hartim të një strategjie këtë vit se si do të kishim një ofertë sa më të mirë për pushuesin shqiptar, duke pasur parasysh që turisti shqiptar nuk është një turist konsumi, ka pasur paketat veçanta për ata. Ka pasur një ulje çmimi, oferta këtë vit e Sarandës ka qenë me minus 20% në hoteleri, në bare dhe restorante. Ndryshe nga Saranda, e cila këtë vit ka pasur një dëm shumë të madh të industrisë, e cila punëson 80% të popullsisë, diçka të njëjtë nuk e ka pësuar Ksamili. Ksamili mund të them që është nga paktat vende turistike e cila e ka shpëtuar dëmi të madh ekonomik që pandemia e COVID-19 ka shkaktuar gjithkund. Vazhdon ende dhe në javët e para të shtatorit të jetë i mbushur kryesisht me pushues nga Kosova. Janë ata cilët këtë vit kanë bërë turizmin Sarandë. Ndërkohë që pamjet e miqve, personave që kemi në rrjetet sociale, postoni në Shqipërinë pa fund, në fakt u ndjeshëm edhe në jug ajo mangësia e të huajve dhe në për dialogjet që dëgjoje gjatë shëtitjeve që bëje. Kështu që një lajm i mirë që Kosova në një farë mënyrë ka qenë shpëtimtare, Angela, po a do ti, a ishte edhe një mundësi e mirë për t'i respektuar pak më shumë këta pushue, si në pjesën më të madhe të rasteve kemi dëgjuar dhe kritika ndaj mënyrës se si jemi sjell me ta? Po, pushuesit kosovarë në fakt nuk është hera e parë që popullojnë Sarandën dhe Ksamilin, në këta kanë qenë të përvitshëm duke përjashtuar dy vitet e fundit. Kjo për shkak të abuzimeve me çmimet, kryesisht në Ksamil, aty ku çmimet ndonjëherë janë edhe stratosferike. Diçka e tillë bëri që të paktën vitin e kaluar thuajset mos kishim fare pushues nga Kosova, por në sloganin Pusho Shqip, kufin të mbyllur, duke se të gjithë shqiptarët e Kosovës zgjodhën të pushonin Sarandë. Si që përmendaj edhe më herët, ka qenë totalisht e zbrazur qyteti nga pushuesit e huaj. Duke filluar në fund të muajit mars apo fillim të prillit, Saranda mirëpret kroqerat e para, të cilat sjellin rreth 4000 turistë ditor gjatë javës, pushues konsumit, të cilët i drejtohen kryesisht bareve, restoranteve, por edhe siteve tona arkeologjike. Në fakt, këtu ka një detaj interesant, pasi e gjithë turizmi kulturor këtë vit ka qenë thuajse i zbrazët, askush nuk ka vizituar, pasi turistët shqiptar apo nga Kosova priren kryesisht për vijën bregdetare dhe jo për të njohur turizmin ton kulturor, i cili kryesisht vizitohet nga të huajt. Por në fakt, në kalan e Butrintit, në të gjithë parkun e Butrintit, s'ka ndodhur një fenomen interesant, sepse aty ka vazhdon e ndet këtë turist, dhe nëse në gjithë kalat e tjera të jugut, thuaj se nuk ishte vizitor ditor, Butrinti nuk kam betur as njëherë në 200 apo 300 vizitor në dit, që prej fillimit të muaj qërsharë. Lajme të mira, në fakt, po më përshon një Sarandë bosh, aktualisht, a ka rënë numri turistve me fillimin e vjeshtës? Si që dhe operatorët turistik këtu e kishin paralajmëruar, gushti me shtatorin do t'jen të ndarë me thikë. Qëfar do të thotë se pushuesit shqiptarë me rifillimin e punës të shkollës janë larguar dhe qyteti ju kanë mbetur vetëm banorëve. Disa lajme të mira, edhe pse shumë të vogla, janë për turistët polak dhe çek, të cilët preferojnë të pushojnë në këtë periudhë të vitit. Ata janë në grupe shoqërore, të pak në numër, por disi ndihen në qytet për aqsa më të flasim tani për turizëm. Ndërkohë që nga qyteza e Ksamilit, pushuesit nuk janë larguar ende, të paktën ata të rinj, të cilët kanë zgjedhur pushimet i bëjnë në këtë periudhë, sigurisht nga kryeqyteti dhe Kosova. Angela, ne të falenderojmë për këtë raportim, nuk e di në Sarion e ka pyetje të tjera për Angela. Jo, nuk kam as edhe një pyetje, ishte ere parë që flisim me Angela dhe shumë e këndshme.
Faleminderit shumë. Edhe kjo Angela i ka shumë bukur flokët. Angela, nuk e kuptoj ç'bën ti e veshur deri në grup me atë kohë të mirë që është aty, nuk e di sepse ende nuk je duke u larë në plazhin fantastik të Sarandës. Është freskët ende. Është ende freskët. Presim ditën për temperaturat, po. Urojmë që temperaturat të ngrihen edhe të përfitojmë edhe pak nga ky sezon ende pak zi ngrot për disa në fund fundit të ardhura më shumë për turizmin. Faleminderit shumë Angela, ne të përshëndesim edhe urojmë të kesh një ditë të mbar, po s'ka se si të ndodhi ndryshe se Saranda e bukur është shumë.